Policia e Kosovës për gjatë ditës së djeshme kanë arritur të lokalizojnë dhe më pas të arrestojnë në Prishtinë një shtetas nga Arabia Saudite, i cili ishte i kërkuar me urdhërales ndërkombëtare. Insideri raportoi se personi arrestuar është identifikuar si Muhammad Tatab Khalifa, 52 vjeçar. Ai ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet e Arabisë Saudite për përfshirje në mashtrime financiare. Insideri ka arritur të siguroj pamje se ku ndodhej i dyshuari pak momente para arrestimit. Ai u pa tek qëndrante në një lagje në Prishtinë disa orë para se të kapej nga policia e Kosovës. 18 am 16 من جد برد صراحة كنت مريض فيني كورونا شكلي اصابتني كورونا هاليومين حالي عشان كنا ما تحرك طلعت ورحت السلام عليكم në periudhat e ndryshme kohore i dyshuari vrehet se ka frekuentuar zona të ndryshme nëpër Kosovë. Një ndër to është edhe qendra tregtare Albiçarshia në Prizren ku e konfirmon edhe veti dyshuarin përmes një videoje. Albiçarshia në Prizren Në videot që ka siguruar insideri nga veprimtarja e mëhershme e tij, ai vërehet të ketë bërë një jetë luksoze. Në pamjet e siguruara, ai dëshmon të ketë blerë çantë luksoze një gruaje të pa identifikuar deri më tani. طبعا كم سيارة هينا؟ هاي الشنطة اللي عند بنتي